Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kandidati i opozitës shqiptare për president në Maqedoninë e Veriut, Arben Taravari, u shkarkua nga drejtimi i Aleancës për Shqiptarët në mbledhjen e Kongresit të jashtëzakonshëm. Vendimi u mor me 591 vota pro. Në krye të partisë u rikthye Ziadin Sela. Merët ai ishte i larguar nga drejtimi për shkak të rezultateve të partisë të zgjedhje. Vendimi për shkarkimin e Taravarit erdhi pas kritikave për pozicionimin e Aleancës në zgjedhjet e ardhshme. Mbështetësit e Ziadin Selës kërkojnë daljen si parti më vete në zgjedhjet të ardhshme parlamentare, ndërsa Taravari kërkoi rreshtimin për krah fondit opozitar me qëllim maksimizimin e votës opozitare dhe largimin e BDI-s nga qeverisja. Më njëherë pas rimarrjes së mandatit të kryetarit, Ziadin Sela u tregua kritik për mënyrën e drejtimit nga paraardhësi. Ai shpreh shqetësimin sepse Aleancës për Shqiptarët sot i mungojnë kauzat për të fituar zgjedhjet. Ziadin Sela kërkoi që të vendoset edhe një herë teksi tek problematikat e shqiptarëve dhe jo tek çështjet dytësore që diskutohen në tryezat e drejtuesve të partisë. Ne kemi shkuar gjithandej dhe u kemi thënë shqiptarëve na jepni vot se duam për pushtet. E duam për të avancuar të drejtat e juaja dhe për t'i bëtë barabartë shqiptarët. Këto të cilët sot që janë pak, vetëm me gishta mund numrohen dhe që kanë manipuluar, me muaj të tërë, në emërtimin, duke thënë të pavërteta, më shushurisnin dhe më vesh dhe më thonin, mos kryetarët se nuk marim vota në këtë formë. Të gjithë janë ftyra familjare që ju shofë sot këtu. Në fillimet tona dhe ato rrugtimet tona, lagje më lagje, fshat më fshat, shof i sufi, negjër, e shof cepon, shpendin, dullën, e shof diasporën. Tha Ziadin Sela në fjallën e ti para Kongresit Aleancës për Shqiptarët. Nuk kanë munguar dhe reagimet e mbështetësit të Arben Taravarit nga Aleanca për Shqiptarët. Përmes një deklarate të shpërndarë për media, thuhet se Kongresi është jashtëligjshëm. Mbështetësit e ish-kryetarit Taravare listuan manipulime dhe falsifikimet paraprake që sollën deri në këtë kongres duke vendosur në krye përbërjen e komisionit statutor të partisë. Nga Aleanca për Shqiptarët, mbështetësit e Taravarit paralajmërojnë se falsifikimet do të kenë pasojë ligjore, pasi vetëm kryetari i partisë mund të propozojë emërimin apo shkarkimin anëtarëve të komisionit statutor. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Presidenti i Kosovës kërkon marrëveshje mes qeverisë dhe ndërkombëtarëve për heqjen e dinarit. Vjosa Osmani tha se gjithçka që kemi arritur në këtë vend është rezultati i bashkëpunimit me partnerët tanë ndërkombëtar. Ai tha se duhet të dilet nga kjo situatë duke arritur një marrëveshje me partnerët për një plan zbatimi të rregullores së Bankës Qendrore të Kosovës. Osmani tha se ka hapësirë për të ulur dhe për të diskutuar mes qeverisë dhe aliatëve tanë ndërkombëtar për të punuar rreth kësaj çështje. Osmani u shpreh sigurt se do të zgjidhet çështja e dinarit. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Jeffrey Hovenier, paralajmëroi se padygjeshmëria e qeverisë në lidhje me dinarin ka prekur raportet me shteteve. Paralajmëroi bllokimin e rrugës nacionale Kallpaq-Qanin. Policia kufitare njoftoi palën shqiptare se rruga do të jetë bllokuar për shkak të protestës që po zhvillojnë fermerët. Sipas njoftimit të policisë, lejohet qarkullimi vetëm për mjetet e vogla. Njoftohemi nga policia greke se nga ora 10 dhe deri në njoftim të dytë, rruga nacionale Kallpaq-Qanin do të jetë përsëri e bllokuar për shkak të protestës që po zhvillojnë fermerët. Lejohet qarkullimi vetëm për mjetet e vogla, ndërsa mjetet e tonazhit të rënd, kamion dhe autobus nuk do lejohen të qarkullojnë, thuhet në njoftimin e policisë. Fermerët janë në protestë për shkak të vendimeve të Bashkimit Evropian për të kufizuar përdorimin e lëndëve kimike në buqësi dhe blegtori. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.